Drejtuesve veç Allah, i cili i nxjerr njerëzit nga errësira në dritë. Dritë e Allahut, dritë nurun ala nur. Dritë e cila nuk mund të blehet në supermarkete, minimarkete, maksimarkete. Dritë e cila blehet vetëm kur e lexojnë Kur'anin. Dritë e cila i jepet mu'minave. Ata të cilët ecin në fjalën e Allahut, që është huda wa bushra lil mu'minin, lil muslimin. Pra kjo dritë e Allahut i jepet atij që ka dy sy. Syrin e jashtëm, por dhe syrin e brendshëm. Çka po du me thonë njëri me dy sy? Po të gjithë e kemë dy sy. Të gjithë e kemë dy sy. Çka është syri i jashtëm dhe i brendshëm? Është zahir wa batin. Është një filozofi islame e madhe, që Allahu Gjelle Shanuhu këtë zahir wa batin ja jep një besimtarit të kompletuar. Se që Allahu në Kur'an thot: Ja eyyuhalladhina amanu udkhulu fi s-silmi kaffa. O ju të cilët keni besuar, hyni në Islam kaffa. Plotësisht, tërësisht. Dhe pa hyrë këtë din Islam tërësisht, plotësisht, nuk mundni me qenë besimtar të kompletuar. Allahu është përbleti si xhamatu në xhamin e Hajvanis. Unë jemi një vllai juaj, Imam Hoxha Arbër Berisha, kam qenë musafir edhe në Ramazan këtë xhami. Kush ka qenë prezent këtu më pak shumë, kam marrë edhe hyrë në këtë xhami. Jam i ftuar special për Hoxhës Xheladin, me të cilin kom kujtime shumë të mira, se me to kem kryer medresin bashkë, kem hongër bukë bashkë, kem nejtë bashkë, edhe im vllazë, sepse besimtarët do të më thonë vllazë, sepse Allahu Kur'an thot: Innamal mu'minuna ikhwa. Me të vërtetë besimtarët, na qenë këtu në xhami, jem vllazë me zveti. Dhe do të u dash me zveti. Mos me pasur rrejtje, mos me pas zili. Na si xhallar do mu dash me zveti. Ja dhon dorë njëri tjetrit, mu bashku me zveti. Edhe kur bashkohen xhallar, bashkohet edhe xhamati. Kur duhen xhallar, duhen edhe xhamati me zveti. Dhe ne na ka bu Allahu mu dash me zveti, sepse kjo është këtë. Kjo është plotësim i Islamit, pra. Prej dashurisë mes veti besimtarëve është me kanë në Islam plotësisht. E si në Islam plotësisht? Si hyet në Islam plotësisht? A duhet me pas aeroplan Boeing me hi në Islam tërësisht? A duhet me shku NASA me morë lejen, licencën për me hi në Islam tërësisht? Apo duhet me morë lejen komunë me hi në Islam tërësisht? Apo në qeveri me hi në Islam tërësisht? Ku duhet me marrë leje me hi në Islam tërësisht? Ku? Vetëm të Kur'ani, famlar, vetëm të ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Vëllezër besimtarë, jemi në prak të disa të ashtuquajturave festa, që po i thonë festa të fund vitit. Pra shikoni ideologji mediatike se si puna i vesh këto festa. Po thot festat e fund vitit. Do me thonë që edhe Krishtlindjet apo Përshëndellat, edhe viti i, do me thonë të dyja janë festat fund vitit, edhe këto festa pa marrë parasysh ajeti musliman me emrin Muhammed Ali Hussein a Hasan, mi festu edhe ti këto festa. Pra me ti bashkan gjitë këto festa.
Vëllezër musliman, duhet ju përmend diçka për Mejremen alayhi salam dhe Isën alayhi salam. Kush ka qenë Mejremja? Kush? Ka qenë nëna e Isës alayhi salam. Nën e devotshme, nën e ndershme, shembull për nënat tona sot, për gratë tona sot. Një sure, një kaptinë e tërë, e ka emrin Suratu El-Mejrem. Dhe kush e lexon këtë sure, ka marrit me kuptu çka janë këto festa të fundvitit. Kush e lexon surën Mejrem, kush e lexon surën Ali Imran, ka me arrit me kuptu se çka janë këto festa, këto fundvitit. Çka është surja Ali Imran? Një pjesë e historikut nis në surën Ali Imran dhe një pjesë e historikut nis në surën Mejrem. Surja Ali Imran ka të bëjë për familjen e Imranit. Ku ka qenë Imrani? Ka qenë pejgamberi i Allahut. Ka qenë njëri i devotshëm në rrugën e Allahut te bareke ve teala. Edhe ky pejgamber pati një vajzë. Vajza e tij ishte pra Mejremja alayhis salam. Nana e Mejremes, apo gruaja e Imranit, po bën dua për kam, për foshnjën e vetë bardh. Shikoni pra çfarë duaje e madhe, sikur nona tona ta shtatzon me bë dua për vlodin e vetë bardh. Sa herë nona tona bojnë dua për vlodin kur janë shtatzon? Si boni dua Allahut Kur'an? E keni këto të gjitha në surën Ali Imran dhe në surën Mejrem. I tha: Ja Rabbi, o Zoti jam, ma beko foshnjën në barkun tem, që të shërbejt për të mirë, tërë këti umeti, tërë këti vend. Dhe ashtu ndodhi. Dhe ashtu ndodhi. Mejremja alayhis salam, po flasim pra Betlehem, Izrael, ngjarja po zhvillohet. Mejremja alayhis salam lindi me lejen e Allahut te bareke ve teala. Lindi Isën alayhis salam. E lindi baba. Dikush çuditet, qysh ka mundësi me lind një foshnje pa e pas babën. Kështu që ditën edhe Benu Israilet, ku si bastar të fliqur, i thanë Mejremes, i morale, lavire, edhe sot i thojnë, edhe sot të për filmat e ty në hollywoodianë, e praqesin Isën si një kopil të jashtishëm, kurse Mejremen si një lavire poshtë, që ka kalu me burrat e Izraelit. Shikoni paturpsinë e këtyre izraelitëve sionistë dhe masonë, të cilët do të mposhtin këtë din islam, të cilët e vrasë Zekerion, e vrasë Jahjan. Për çka? Për çka thënë ju? Se mbretja asaj kohe ishte i lindi dëshira, i zgju epshi me u martu me mesin e tij. E ligjet e Teuratit në atë kohë, po flasim për kohën e Zekeriait dhe Jahjait alayhis salam. Zekeriai kush ishte? Ishte pejgamberi asaj kohe që kishte në kujdestari me Mejremen. Sepse Mejremja jeti jetime, e sprovoi Allahu këtë grua të ndershme, e sprovoi sprovë mas sprove dhe ishte një grua e devotshme. Mund të rendisim disa gra në historinë islame, si gra që mund t'i vendosim me germa të arta, si që ka qenë Mejremja alayhis salam, Asia,
gruaja e faraonit, pra mendon, Lanetullahi alej, faraoni gruan besimtare, vetë faraon Hesapi, pa besimtare, qafir. Hatitja, Aisha, Fatimja, radhiyallahu anha, Allah i nderoft të gra. Dhe vëllezër besimtar pra, Zekeriai dhe Jahjai. Tash ky mbreti bethen ligjin e Allahut në Kur'an, në Tevrat, më thanë. Sepse Tevratin e besojmë si libër toni, domethënë, por ka ndryshuar, do ka qenë përpërjullar për umetet e mëhershme. Dhe pikërisht këtë temë, apo këtë, nuk është, domethënë, unë kam bërë dhe një shkrim, e keni në Radio Vendim, kemi një vllaf që ka në Radio Vendim, e keni këtë temë, e keni në Radio Vendim, krye faqes këtë temë, unë me lexuar më detajisht, por unë inshallah do ta bëjmë pika shkurtë, këtë temë kam shkruar vetë, edhe kom përgatit vetë këtë temë, e kini aty inshallah dhe do ta gjojnë. Po ashtu dhe ligjëratat e mia i gjoni kur doni nëpër internet. Kam qenë radhën e kaluar, kam qenë diku bardhashës diku, kam qenë këtu pe një xhamati atje. Allah i nderoft të vata kishin një xhami të mirë, një xhamat shumë të mirë. Allah i shpëtet. Dhe pikërisht pra Zekeriai kishte djalë Jahjai alayhis salam. Dhe Tevrat bethen ligjin mreti. Tash mreti, pra mendoni pra, sikur më thon tash kryetori i shtetit bethen ligjin e Kuranit sot. Po i mshon shkelën Kuranit sot. Atë po thot kjo nuk vlen. A Kurani Allah po thot duhet me bëj kështu? Allah po thot për mbulesën e motrës muslimane, po thot mblën o gra. Po thot mu mblu gra. Ai bethen ligjin edhe po i thot s'bën, kjo mbulesa haram është vedol, nuk ka drejt ajo më marrë si mua. Pse që ka qenë havalën e kryve? Dhe, si me thonë tash vetë ku, po vim këtë ku, se ne dit me reflektuë, të kalume me qitë sot, për me marë mësim, se na nuk buja me kalzu prova këtu, na nuk me kalzu realitet. Pra shembull e kuve të atërshme me pru dhe sot, se zilia, intriga, patricia, zullumi, shkelja ligjit ka ndodhë, dhe atëherë po ndodhë dhe sot. Ndodhë në çdo shtet, në çdo shoqëri. Dhe mbreti pe shkel ligjin për hir tepshit për epshtina, për knasit tina, për mu martu me besin e tina. Të vroti për janë dalë. Jahjai dhe pra popullit që me dojnë tash nga pra xhamatit të gjallor dhe me thonë o burra, në të vrot shkruan që s'bën mu martu me mesin. Nuk bën. Ky po i thot, ti djetar, po, pejgamber, po, unë se qoj kokën për ty. Unë s'lodhën fare për ty. Dhe qka bën? Shkon në tempull, i qënë ushtri, mrejti, Jahjai duke u falë, Allahu Akbar. Duke u falë Jahjai alayhis salam, ky shkon e qënë ushtrinë e tij, dhe ja prujnë asaj gruës të përdolën e cila këndonte dhe kërcente, thot unë e martuna me ty o mret, thot dhe shkut ma prush kokën e Jahjas në tepsi. Pejgamberi.